Faleminderit për punë që për banë, jemi shumë të njohë me tyje. Për mu dhe në është një nderi veçantë që po punoj me juve, edhe e po ta fatin i takova ata miqtë me Sokolin, Gjonin edhe Naimin mas 10 vjeta, 15 vjetë që si kumë po burë edhe a ke po njëri kur është i drejtë edhe kur e ka me zemër një punë, unë prunë të te, unë e isha pak kesh financiarisht, një ko pa ta jetu vishë me djarën edhe shumë kesh situatën financiare, ti e din ku punu dhe punë fizike për me majtë të vlojë Sokolit edhe me gjithë se Sokolit që ka dita, asun se kum di që është vlojë Sokolit për besë. Po, fatmirësisht që ka njerëz halat mirë dhe s'të kanë harru dhe sot që ku je këtu me neve, ku punojmë bashkë. Është të vërtet, ka ardhë kohë e rondin, ka ardhë kohë e fështirë, shumë e vërtet, sot si pe ngritin pak njerëzit standardin, ose si po bojnë pak pare, nuk pe njehë më vlojnë, pi harrojnë të mirat, le e mo shoku shokun, po unë për veti jam befasu për mirë, edhe falimderit për ty në shumë, isha Allah Zotis për blenë ata, po falimderit për teja, une jam i privilegjum edhe jam kam derin që punoj edhe me ty din. Seriozisht, pesi kjo arti, puna është ngritë dhe po jetë shumë mirë. Po, tash ka fillu me mund rejtë gjendje ekonomike, jam pak ma mirë, përshë dhe djali pak është ma mirë edhe pelus Zotin që me nashku mirë e ma mirë edhe do t'a japë maksimumin se e kam obligim moral din me dhonë maksimumin edhe për shokët e mi po dhe për juve. Po, a që me shkojmë t'i shkujmë në magazin e qka ki bojë dhe ku ki arritë e sa punë ki bojë se fjallë më të e bëmë. A, mirë shumë, po fa tjetër, ajde, ajde. O i mirë është, mirë është, që këtë që është, o i mirë është. Shumë i mirë, a? Po. Bravo, bravo, bravo. Fjalla, fjalla është. Po, po. Bukur kërka, shumë. Shumë, shumë një bukur kërka. Që kënë pesë? A bombojnë syta? Ku i mërë bukur? Hajde, pa të tërën se për ty kem të fullë. Në pas ka mërë edhe mëllë, mërë me të po. Për mëllë kje të i fullë. E ty nera të rriceva, Allah, edhe une, ty të lypë kesh për qëllë, si qërë ma prungë në zëti me të po të në tukë. A e një për e ti diska bura? Ja, ty nera të rritëm, pa të gjithë, për ti ndash rrinë, ndash ecë. Unë jam shok e shere. E, pa unë kam punë me këto, kam i farë hesopi, halje pa... Thash edhe ma herë që atë kërë që ma ke përëthu në ma pru se ja kam bërë që se duhet një akti parë dhe... Ka shumë mi e më duhet mi dollë vjollë. Parë t'i kina, nëse dëm i akti, akthina. Po mirë vulli këj burri, mirë vulli. Këthem një parët... Po, pa që serim, pa pritë një javë ditë që ti jepi parë dhe petë mas një avë që duhet. Ja, ja, spek të i fjallën ti burë, këtë e ka burë, anë i pra parët, e të një pasë një fjallë. Ja, o për parët? A, anë i vërë, anë i hepë, dhe po thashë, pritë një javë ditë e jakë shafë. Që e pa të asë? E, anë, se halal është minë gjithë. Hajtë, tri, hesë, tri, hajtë, në regullë në. Mirë, hajtë, kalash një pasë serim. Mes kem probleme. Faleminderit, parët vjetë në kompani. S'është problem. Sigur të kia. Ashtu që ndonë për ty e pata për të mirë tonë. Faleminderit. Mes marrë të probleme. S'ka problem, shumë faleminderit. Rregullosh dhe të mirë. Kalo mirë, zotë mirë, zotë mirë. Përshëndetje. Përshëndetje. Unë jam Besniku. Baba e Gencit që ishmë kontrol të ju në ordinanca, e kujtohet? Po, po, tashmë kujtohet, po. A jeni mirë, zotri? Mirë, mirë, faleminderit. Genci është mirë? Po, ka fillu me marrë vetën, ma mirë është. A, sa mirë. Ju si kaloni, me punë? Mirë, ja, po kalojmë disi. Shumë mirë. Po, djali është mirë, a patë të ditë të ortopedi? Po, e patëm të ortopedi dhe kontroloj, fatë mirësisht, nuk ishë pasë të imedi që kanë trupë. A, sa mirë. Veshë në dryd
Ma mirë djali, edhe jam kujdes për të besa këtë ditë është po ma mirë shumë. Ju lumt, mërë keq me thonë drejten atë ditë shumë, unë diva keq si ishë bëna gjendje. Pa, ndodhë gjdo njeri ju, që kam e bërë? Jo, e vërtet, ashtë dritë e sotit. Unë mos t'ju pengoj, mos t'ju marrë kohë, doktoresh, a mundi me punë kontrol, prapë ju me vizitu dhe njerë djali, po kam dëshirë vish, a ka ndo një problema, po thjeshtë me ditë. Pa tjetër, zotëri, kur t'keni qef, kur po keni qef? Po për javën tjetër, mendova. Nuk është problem, unë javën tjetër jam dikun mas dite. Kur do që jeni t'interesum, nuk është problem. Në regullu, atëherë falënderit, mos t'ju pengoj. Falënderit, kalushit mirë. I bënd fala, djalit. Falënderit, pa tjetër. Dënik pëse më këthirë se këdhe shumë ka du diçka, pse i ka qeshe cume? Jo, në veç dhe ishta më pas, pa ta diçka me tregu. Ka du zëmë dënik qka ki? Babi me mame, të ditë më diskutojnë temën e ati djualit Zvicrës, edhe po dojnë qërë me vendos me të. E qka ke vendos të dënik? Jo, në s'kon vendos kur gjo, as nuk vjen shpreja ajo. Kej dënik prone, edhe pëse shemi posën si do dhe, ama komunu me të bo shumë të luntër edhe dushon. E di, edhe në ty dushëm. Nise, në po vazhdojnë apra, se unë nuk kam edhe shumë kohë. Kja shkojnë apra? Po. Okay. Alo, Naim. Mirë jam ty, a i mirë. Shka bone, a kreje puni se ne. Ajde, Ali Koft, që alami do më dhonë? A i le burë dreshje, hangar të ati. A lasi ki kryat puna, a i gari të bo me mua. Po? Okej, okay, me binokun, shka o bënë si fulle? Le, burim të priqës dhe ko, alo, s'ti as vetë, sim t'i besu njëri gjallë mu. Ani nejmë, nëse është ashto, falimderit për teje, nëse kryjnë ato punë ti, kime marrë një bakshesht të madhë prej meje si kime që ditë vetë. Ani, kalë mirë, e ndëgjomi, ajde, përshëndetje. Tungë i kalë mirë, qa. Qaj të bobo? Bo, babi, ku jemë rrë? Shë? A e mirë? Po, Allah, mirë. Qaj të bote? Qajmë të e kjusht të veç pak. Ti? Po, Allah, në përshkojnë shkollë që të. Qushi e babes? Ajmë të mësën, papa. Po, mësën e që? Po, mirë. A da më bënd pak, po mësën. Go, Psej. Go veç pak. Që nuk mësohet, babi të gjon një vend punës atë në kompani. Valla me qef, kisha arti atë me punu. Kisha arti me qef. Po, dhe. E shkollën me lanë? Jo, edhe në shkollë kisha shkollën edhe. S'ka i rri. Babit shkollën nuk bën me lanë për kur gja. Ma e mirë se shkolla s'ka. E krynë shkollën, atër je zoti vetë vetës babit. Qe se i kryta goti? Valla, në deshta me thonë tjetër sen, po... Qka? Ja, ve se fëm vjen keqët. Falë mërë e? Ja, lele, qëfar të kaldojnë e dhe tjetë. Shmërë, po t'je kesh për babës tënë, ti me mu po jetën, a bashkë për rrimë, qysh po t'je kesh? Ja, bëse pa lidhë është. Lejën e dhe tjetër, sësë. Ja, sot kime folë. Hajde kaldojmë, qka? Po, Allah, në thash, dhe ishta mu fejua, dhe? Po në vijke kesh me thonë e. Qysh? Dhe ishta mu feju. Mu feju ti? Po, në... O, zëtë, o, zëtë. Qysh mërë babi mu feju, po mas pari. Nuk e ki moshën, jeni tri, nuk lejohet edhe me ligjë. E dyta babit, që në shfar kusht e kem, ku do me pru këtu? Po prit na vetë soja nisëm me punu në qëtë kompani, edhe në këta shokët e me, me përparu pak, ti me kry shkollë, me kry fakultetin, martesa si, ka o babi? Edhe është ma mirë me mdëgju mu pak e provoni një tjetërin, apo bëne qysh teks, pës me morë hapat shpejt babit, unë e kam për të mirë tane. Ku do me shti nusën këtu, babi? Halon se kemi kushtet, se kemi gjendje. Okej, bro, të këshyre edhe pak. Ape, nga mu, provën edhe pak, babi, më su këtë. E bojmë qështën? Po, e bojna. He? Thank you.
duhet këqyrin, smonit, njotë, se droma këtë sihero, që vërtë të shkjet për herë. O, o, bla, po na blen ojë sanë. A? Na blen ojë sanë. Po, ju blej, ma zërë, gjithë ju ku blej, që rakoqë. Meri, fëmin, hidni luni që aty të shkjet za drugun e, hajt luni. Hajt. Ne me se me po më të rëzhu një, qofin të drejve. O të gjithë të quda gjithë që është të kej, kusht i rriti dhejta? Uaj, ka rriti zhjo që se për tyje, që të vle e menën, ej! Hajt, mësë vanjo, kusht i rriti dhejt që tash? A dojë, dhe që mund të një të bëvaj. Nina, shta din baba jetë të amaran që ka qenë, që shtë të fërë këtë amë. A më jirë dhe? Që ka dole rakoq? E në zmija krejtë këtu. Krejtë, ja se, mirë, që kja di me maru. Po me maru, e me thli qofën të shpija. Zdyp, zdyp, zdyp se për zërë. E kësha maru për gjithë ditë në rritë ti do të lu, e? Va, va, thli. Hajde kënë! Hajde. Pas arzume jo. Hajde. Se po me ka të gjithë shka, hajde, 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 hajde. Mërë, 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 mërë. E një knotë. Hajde, hajde, a i në tonë. Në gjithë, a janë të kejtë. Hajde me bofërë, hajde së kërë përë. Shka më bështë këtë bëjtë. Hajde, i rrëpë të shpijë atë se... E sojë shë autobusë atë. Hajde. A qërim? Ha? Autobusë në sojë. Edhe i qërë ek e autobusë. E hali, hali. Nga. Po, farë. Thira me folë për qëta malë, se s'na ka orë t'halo. Folë atë djedhë me Sokolin, me Gjonin. Aty po vynë edhe një kamion me pru. Ja, ma mosh mi pru shpejt ato? Po, besoj që mërëna jodhës vjen mu. Më falë që kërë naimi kërë shumë. Ja, ishë kërë. Bek, më grojë edhe aty se du me folë me kamerë me ta. Po, po, po. Halo? Besoj naimi. Po, naimi. Të mot. A jemi jërë, si e? Me qëllim në ime në shova kamerën të ashtë të shihmi edhe njerë në sy më sy. Ha, bre, por, pa mund jetë kimo po. E kom edhe Bekën këtu, po të përshëndet Beka. Edhe të përshëndet e Bekën. Por, zote, në ime, ki kujdes, 300 mjero t'i kum qitë. Ti më thoa për 3-4 ditë, 2-3 ditë, 3-4 ditë më thoa. Unë po thëmë 2 javë i kive, shtë lutë në ime, por, zote, në madhë. 15 ditë i qesëm parët, kthej parët, i shtim kompani se une më shkom ftyra para Sokolit dhe para Gjonit. Aji, hajt bre borsen, për një, dy, dhe eventual, tri, ndoj, ki bre, mos, po mara kërë këmë tha? Po të njën edhe Beka. Po, po të njën. Po dhe su, aji, borti e dhe që në kërë, më stani një, një, po në dy të onë. O, bo, fandet, se jem të bisedu për do madhë me Beken edhe përshëndes. Vesh për pora me kompani. Tom, përshëndes. Shihet, doktor, rrëshin shihet. Mësë prek? Ka ty prej kërëvedit ja. Nal! Mësë prek? Doktor, rrësh, doktor, rrësh. Kushti dhamë i ty atë kompetenca mi morti ato të rizime palen të urë. Lirohet, doktor Rrëshin, se i shkru receptat e mirë. Apo i njën këta dostat e mi? Po pa punë, si ki mirë, ola. Po kjo s'ko faj, mërë. Fajt i kem na, e kuptën? Sepse kur e ki shumë atë vlonë të ndorë, ne vi këti me t'ja këpu të kërëk qofër! Lira më rrugën! Nuk ka mundësi! Më prek! Des! Më së prek! Ski, ne voj më nërvëzu. Ti e një intelektuale, vetëm këshyri puntua.
Shumë mirë që erdha Dënik, se deshta me drejta ke fol me prind. Jo, me prind nuk kam fol, veç e kam një lajmë të mirë. Ai ke vetë për fejesa? Jo, nuk kam bisedu për ata hala, se jom do ditë të hala, po menaj që ajo kam e bisedu me ta. Kje, se dhe në deshta me vetë babën tem, po ai po do në mështi me punu me një fabrikë, se është me nga gjera, ke? Në është janë njësi punës. Te me punu fabrika. Unë me duhet në njësë me punu ala. Po hajtë se punon babi jëtë, ti kryo shkollën. Po është në përkry shkollën, në mes me me kry edhe mas ne. Mos të më përimaginej vetëm me punu të atorë. Aso më vëla, së të mos fabrikë, malë rash. Po dhëtë me këshyra betë. Ne e se lije se e folim këtim të tërherë, po. A shkujnë o brodënik? Ta një dojnë në prapë. Mirë Zoj, jeni gati të fillojmë? Mund të ebë një deklaratën? Po, gati jam, zotri. Atëherë, na trego shqetësimin juve për se keni orë. Zotri, une erdha, deklaroj për një rast që kovet fundit për më shqetëson mjaft shumë. Jam non-stop e kërsnume nga disa persona. Sin pun, më pengojnë rrugë, jam tepër shqetësume. Më thiri non-stop në telefon, më bajnë shantajet ndryshme. Unë jam femën edhe nuk e di, jam shumë e shqetësume. A i njeh me i po? Unë për veti dyshimin e kam që janë personat e njejtë që janë të involvuar në rasin e vllaut të Amirit. A ja vdini emrat, apo po mendoni se janë të njëjtit persona që kanë pas problem me vllaun tuaj Majerin? Ndoshta nuk janë të njëjtit persona, po i takojnë të njëjtit grup. Shka ju shqetësojnë ata juve? Dëgjo, zotri. Prej momentit që vllau jam Amiri e ka bart biznesin në emrin tim, unë asë një disë kam qene qetë, thëmë drejten. Non stop e kërsnume, para veturës, në hyrjet shpis, në telefonata, shantajë non stop. Thjesht nuk muj me bo një jetë normale dhe qetë. A keni ndo një fakt, ndo një argument, diçka që janë një jetit personat? Kam fakte, i kam edhe telefonatat këtu muj, mi u tregu telefonatat, SMS-at. A mu të me jepë një numrat e telefonat për thiti që kanë bo? Po, pa tjetër që, me njëherë. Mirë shumë, atëherë duhet në aleni telefonin, na duhet pako diri sa të i verifikojmë thirjet. Besoj që këto janë mjaftush me këto argumente. Falemderit shumë. Ju di shumë për ndirë, zotri. Kështu që jeni e lirë, mund të shkoni falemderit shumë. Shumë falemderit, i falemderit. Po po mirë që tako. Është një projekt cili në këtëzojmë me elon me në dalë pidores. Hajt dhe për hajt. Është projekt i forë. Ako? Po qysh, pa pos në dinau, këqysh e... Ka i ditë po do... Po dhe i ka më bo mirë, se valoj, jo që e kom që pëdu me jo anku juve. Për zotën ja, veç bendë në vërë që... Jënë të më dorë që të ardo parë si jë mitë, pa të obrë, për kajtë jë mitë. Ajdi, në qështë këtë? A për din deti, qështë është deti kështë valjë-valjë? O vallaj, bre për gjithësure ta qëfirë, për nalë marë burë, nalë me ato pore, bëllë marë disa e garë, gjënë dhe spëngirë. Pa të kajnë marë gjujë 100.000 euro një natë për shamë. Po, e atë punë të lajë. Edhe atë token që i përshvizën aj tipi, aj smunet me shvizumë. Na e shvizujme tokën. Do, po, na. Ska nevoj aj me shvizu tokën, e na me rëmoj zdambe. Na jema ta që të shvizujme tokën. Njerin për atë tokë e kom në pazar. Realisht e kem në pazar. Edhe bili pare të mdha ka dhonë. Na të tokë e morëm na edhe marojmë një kolegjë. Kolegjë, që marojmë këtë Kosovën, kolegjë private. Se mësë me marru fakultet. Edhe e regjistrojt në masht. E qka është mashti? Qka është e? Që mashti? Mashti është Ministria Arsimit, Shkencës dhe Kulturës. Po jo e kulturës. E teknologjisë, o vure, teknologjisë. Teknologjisë mëse... Po, u habit, e di, prendi që e din këtë punë. E tani? E. Ki magistra, ki doktorat Shkencës, njerëz me përvojnë. Tuvër, i morë me punu aty, edhe nuk u dzojnë me lua ta veshjë për një. Edhe punojnë,
Edhe që na tre, e dorë për dure, e shkojna në shkollë. Jo, qyshme na... Rebre pak trunin, pse na me shku në shkollë, dhe djallë? Na i kena lehën, po s'kem nevojë na me shku në shkollë. Në shkollë vinë tjertë, regjistrohen, kur të regjistrohen pagujnë, vinë ligjerata, dalin për ligjeratave, shkojnë pinë kafe, klik. Do më thonë ju, po dojshë me punu këndra ligjit, pashtrim parash, ha? Jo bështë për pashtrimin e shpashturën e shfarë. Ani mësh ma për me ligjin e, ani që ligjin. Kja i depu më përqeka. Kjo me ligjë, kjo. Po do ka minaj gafi, së i funës. Normal që du minaj, që shkujtojte. Edhe një atisht në vetë vetë. Hajde. A dhe një pëse të prishtin një bojnë makjatët më të mire? Ja, ja. Shumë se di, i dhejnë se da. A, ja, jeni mrapa, jeni mrapa, jeni. Kreta ta me fakultet që si ka. Për zotën plët i di. O, mi mamon. O, mi mamon. Po, që honë, a u lëve? Qa, nuk këj. Gjoj lëja ti me të mafe të shtë. Që pa të më folë? E këmë pru, sënë të ta qëtë. A keni mund të mire, falem dhe, në shti? A keni mund të kanal? Kuj njësë që këmë parë moti? Që a je për... Po ke. Të s'kini parë? Po bre, dhe këmë pru këtë kinxin. Na, keme këtë ka flëtë. U, lëtë qëntën e. Jo, le ati që ko shpia, mos ja përmeni e mnin. Në din, mos ja përmeni ti në kolle. Let e ka. U dim nga ka kjo asë ka. Pa zotër. Gel. Ja, mos ke të cajnë. Gel të cajnë, gel të cajnë. Së një do, bro. Në hajë kene të njët. Sëmë pëm Patrik, pi kanë të jadë. Patrik? Mobilje Patrik? Ja. A, e këtë një fatë keni. A me trasë të në vijë shpillën me gel të unë. Mos e të shosë e. Në rrë se ku këtu një nëmë pare, për pare? Një mirë, vre mos e për marak si qërët. Langë, langë shë, shkajtë së problemë, shëgojtë. Kalëzaj si 2 orë të pare në mundit mund që me të lërë. Në fangë shë, caj shtu dhe mund shpile. Në shërë të shkëtë. Në shërë. Këtë në malanë. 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 Për mund s'pas s'u në trejnë këndë vite. Eshme. Që shpallurit? Me personalizat? Ja. Kaj hum personalizat? Së mëtër vejt, me në shkëtë. Okej. Qa një kartë përshme? Dyshim, e? Dyshim. Okej. Të morë. Rosh? Të morë. Zuvër. Ajde. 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 Bën shansë, e? Shansë për kinë që që kom pru, shala që. Shurë një pak. A që që letra poshtë edhe vjallë, hajna. Se për në delë për Kërë kërë të një letër të rrëve më në? Pa, anë kërë s'ki letër, qërë gjithë rrëve që për të shirë. Pisë privat në Kosovë, vaj, jave problem mi taj në haus. E, ratë so probleme mi të fraun. So, ja, vaj. Ska shpele, do. Ja. Ja, ja, më bizin në shpele. Gosht umit, sa, jo? E hatë gans grosi probleme. Ja, zike, sa, jo. Dhe, ta lo që onë të në thotë, kam kërëse probleme. Kërë, Me tu të këzirë i e vërë vajma. Gosht të 300? Ja, ja. Në 100? 4, ka e së problemë. Gosht të 4? 5 gani soga. Kom. Gosht të 4 mit? 5? Jo. Sikë? Në ferri? Në në saka tuk. Gosht të amit? 3 fëm tuk. Dhe di këshyre letre dhe e. Gosht të paonë? Gosht të nga fëllë? Jo më shpashtë. O, kësë më besanë që këtë që i bëjmë me blë. Asin e me blë, pe dinti. Ashtë të dilë të mështë mështë prej t'y një mu. Ja, vëllane, po. Ashtë, hajde mas me jë mështë. Po tutë të se. Përshëndetja, vë bëte. Përshëndetja. Urno, ulloni. Ja, qështu në kam e kemë. Nuk kemë një armë ullë. Shtonë? Ju jeni një avokate... Shumë e sinqertë, shumë punëtore dhe inteligente. Po, fajmë dire, turnone. Ako një? Bashkë ashtë të dobes për e lujka. Bashkë që sa burneshe neve për na duhet. Pse përzijesh në punë të huja më qikë? Pse përzijesh? S'po ju kuptoj, zotri, farë s'jelien këto. Po miro këtë të thonë. Ti bukurushe po. E mire poshme po. Pse përzijesh në punë të huja? Unë kry detyrat e mia, unë nuk di çfarë kërkoni ju këtu, as po ju njoh jube.
Na dojmë marveshje. Nuk u zanë të përzijesh pun të huja. Qëfar marveshje? Nese, nuk i kim su në shkollë që ka janë marveshjet, ta spjegojon. Krye këput, pun tona lejonash, mëso merë me tu. Të thash, njëherë dhe nuk ta përseris mo. Nuk pëjon jo. Pa më shikon sy njëherë? E ke pa këtë burë njëherë? Ishe zoja, kishe goditjet rana. Kushe meritone dhe e godas ti, zotri ndëruam? Kjo pas ka nevoj, me kitë bukurin e vetë, me shku pak, një pushim, jo të gjotë, jo të shkur të mesu, ma. Mu largu pak, mu qetsu pas ka nevoj, më rëgur. Zotria ka mundësi, dilni jashtë, se nuk është për të bërë pazar këtu. Unë kry detyrën time, ju kisha lutë dilni jashtë. Ti nuk guxon mu përzin bizneset tona, a kuptove? Unë ju kisha lutë edhe njerë dilni jashtë, nga zyra ime. Shemi arë me darë për zyres në. Do të thëtë, s'ka mundësi. Ha, qa bëdë me bo? Dilni jashtë? A, oh, wow. A me arë ma? Me arë. Hajde përri. Jashtë! Jashtë, jashtë, jashtë! Shemi. Herën tjetër. Tre djetër. Dy. Traj. Caj. Aftu ka ka kje. Aj, u, kam darë beset. Der dry? Ja, caj, caj. Je, nona kam të. Aftu si jam zon. Ma ta qërë. Halo! Halo, non. Qësheni? Mirë, bë non, mirë. Marë unë ty punu. Dete, hom, hom. Ty punu. Tumë po më biskat qipi tuj, hajde e sletësa. Krejë qëshini, shkako të rejë si ka zvonë po më thirë. Ju a, vi që bërë maraka? Ja vërënon mjeve si punë, punë, shumë, shumë, shumë punë për kemë. Por, marrumë. Ani, hajtë se tjeri nesërë se jem shumë në zonën, edhe po piskasi qëta shefët se... Kom, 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 shafe, kom! Hajtë, hajtë, notë. Ti tu vas ishte skot. Ne të tash fufori. Ne të tash fufori. Ne. Ja mos e mos. Vash. Kom. Kom. Hajde pa mituj. Mos e pres. Mos e pres se çe. Kom. Hapore, hajde. Kom. Po çe do jashtë fik syr hesti. Ne vidia një ndresë që po vjell ka letra po vjell. Tash më pore i tash. Sa po shëm ju këtu po shkëton ju. Ja ti, hallo. Halo, nuk, atjele, shka me bërë njënë, zonë ty e pa njënë, shkuja pa valjeta të tu. Eshtu, atje, ku ka hajnë kë? Ky, a hajnë nga ki bërë këtua? Sa, hoq këtu, da pref to me ta pru këtua? Po që si hajnë është... Ti, hoti, se ti sanë s'ki këshyra, s'ki mohes. Sa, ja, hesis, shkuja pa bullat, po shkuja me morë nëmësën, tu? Jo, pesin rrëna. Po, edhe më sarojnë shumë për dyja. Ja, ja, pjallë të qërë shka njësat pinë kofet me grasë. Pa, jetë ma... E të hana kip, ja, ja, ja. Unë shkojnë kopë qërë, ma shtrajnë do ati. Ti, asë një hisë, se ti hisë mi frysytë, shka pi hapësytë ti. Po, në qësarë mërë për bijgjë. Po, qërë qësarë, këtë kova kokën e me vjetë në stëpë kënë e mërë këtë poët, këtë më nasë të sakatuat. E pëshaj këti sytë. Shkojnë e lejonë, unë e për nëjë shakë të do. Në sjetë Ja, po shkene jam arratina në zëtnive që ka të asë njeskin, asë njeskin jau për. A, ti se i bjen, i bjen. A, që është i bjen ti, a... A, qëfar pështi e lo, qëfar hejnë? Ti bashkë me të përën? A, më gjuna me rrej, se keme rrej mirë. Qa dhe këto për rrejnë? Pa, këto... Te dytë për rrejnë? Këto, kom përqësi me prukin, që me përën me rrej. Së datë por, e asë me se O, pa kam e blerë jashtë. Po shumë, po shumë. E, kishka e ka i rezikova 100.000, bollën për ty 500.000 fitu në otën tu. A me të borgja, ja? Po 20.000, po s'ka qarë marrë për mojë tjetë. Në e bjerë, kjo mështë i përvajnë? Mi, po e lomiti, moja thaj këtë. A, qashtu.